Mirë së dashur të programit Motiv, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Motivit për mes ekranit televiziv. Sonte, në fakt, do të prekim një mëri temash, po që rënjën e kanë të përbashkët. Në një shoqëri si kjo jona, multietnike dhe multikulturaliste, gjithmonë është aktive pikpyetja se si ne e shohim njëri tjetrin. Qasja më relevante dhe më serioze do të ishte nëse këtë lloj divergjence të tojmë ta zbehim qysh në moshët më të hershme dhe nëse kjo urë lidhjes kalon nga sistemi arsimor dhe nga shkolla. Në këtë kontekst, Qendra për Dialog, Nansens, tashmë 20 vite, zhvillon programe të ndryshme të cilat kanë për qëllim nxitjen e qasjes multikulturaliste në sistemin edukativo arsimor dhe në procesin arsimor në veçanti. Për diskutuar për këto tematika, për të njohur me punën që zhvillon Qendra për Dialog Nansens, unë kam të ftuar drejtorin ekzekutiv Veton Zekoli. Vetëm pas pak të themi në studio për të vazhduar me bisedën. Dhe tani më studio në ndaj bashkë me drejtorin ekzekutiv zotri Veton Zekoli. Faleminderit që pranua të jeni në Motiv sonte. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të jem pjesë e këtij emisioni. E ceka edhe në hyrje që vitin para pra keni shënuar 20 vite të punës aktive në teren. 20 vite larg, sa ka ndryshuar mënyra se si ne e shohim njëri tjetrin në shoqërinë tonë? Është një pyetje shumë e rëndë, po besoj që ka ndryshuar shumë. Kryesisht në aspekt ndrimit të gjeneratave dhe fokus grupeve me cilët neve punojmë, edhe pse ka shumë për të punuar, pasi që është një fush shumë delikate cila kërkon trajtim, e cila kërkon vendosshmëri dhe motivim që të punojmë më tutje, jo vetëm neve si organizatë jo qeveritare, po këtu të përfshihen edhe institucionet dhe gjithë bashkarisht të punojmë në ndërtimin e një shoqërie të shëndosh, multietnike, multikulturore, multigjuhësore, të cilën duhet të jetë qëllim që ta arrim të gjithë bashku në këtë shtet. Besoj që ai procesi më i vështirë ka qenë rikrijimi ose krijimi i urave lidhëse të komunikimit mes atyre që ishin darë tashmë në shoqëri. Sa i vështirë ka qenë ky si proces? Duke marë parasysh natyren e punës dhe mënyren e funksionimit, ne si zyrë jemi munduar që të kemi projekte të cilat janë afatgjate, që të arrim të shofim rezultatet e vërteta, dhe kjo falë edhe donatorit tonë, Ministrisë Punëve të Jashtme të Norvegjisë, që na ka lejuar të kemi një qasje tillë ndaj punës, ka pas efekt shumë të madhë mënyra se si i kemi qasë edhe mënyra se si kemi punuar me mësim dhënësit, me nëzënës, me trinë të ndryshëm. Mirë po, besoj se ka pas rezultat edhe ato problemet e largimit të etnive të ndryshme në vendin tonë nuk kanë qenë as njëherë qëllim individual i një qytetari, ose i një fshatari, ose i një mësim dhënësi. Po zakonisht këto kanë qenë një mori, ose një gërshetim i rrethanave tona të cilat kanë dikuar nga sistemi politik, nga gjendja politike, nga politikat e gabuara të cilat kanë qenë do njëherë dhe më nacionaliste, të cilat kanë dikuar dhe kanë iniciuar një ndarje etnike, ose një ta shofim një tjerë tjetërin me një sy tjetër. Deri sa përmirsohet ky lloj funksionimi, deri sa kemi një dialog ndër institucional dhe deri sa kemi një funksionim të mirëfillt mes institucioneve dhe mes njerëzve që punojnë aty dhe promovohet një kultur dialogu në publik, atëherë besoj se edhe vet njerëzit që jetojnë këtu, duke i inkuadruar këtu edhe grupet tona me cilët punojmë, do të kenë një bashkëpunim dhe një interakcion më të lehtë dhe më të mirë. Në fakt, zotri Veton, nuk është fare e largët periudha kur unë kam qenë zënëse, qoftë shkollës fillore, qoftë shkollës mesme, dhe pavarësisht faktit se shkollat tona kishin një ndërtim ose një funksionim multietnik, nuk kishin ndërveprim ndër etnik.
Në sensin që neve ishim në klasë të ndara, pothuaj se ndonjëherë edhe në objekte të ndara në shkollën time të mesme, në shkollën e mesme Arsenjovkov, dhe bashkëveprimi me nxënësit ishte pothuaj se inexistent. Në këtë aspekt, cila ka qenë zgjidhja që ka ofruar qendra për dialog në Ansen? Sepse ju keni ndërtu një koncept shumë interesant sa i përket mësimit të integruar. Pikrisht, kjo është ajo të cilën neve diskutojmë rregullisht në trajnimet tona, në punëtorit tona. Shumica e mësimdhënësve të cilët, ose drejtorve që kanë dëshirë të kyçen në projektin tonë, vinë me paramendimin që shkolla e tyre është multietnike dhe nuk kanë kurfar probleme. Më herët, kishim për si praktik të bëjmë një hulumtim para se të fillojmë, që thjesht ta shohim se në çfarë gjendje është tash situata, bashkëpunimin ndër mësimdhënësve, ndër kolegial dhe ndër mjet nxënësve. Dhe gjithmonë ishin të befasuar nga rezultatet e atij hulumtimi, se sa janë të ndarë dhe se sa nuk ka bashkëpunim as pak. Se një shkollë e cila në esencë dhe në strukturë është multietnike, nuk do të thotë që kanë ndonjë hapësirë për bashkëpunim. Njëtën që e tha dhe për shkollën Arsenjovkov, tash nuk e di gjendjen, më herët e di se ka qenë një shkollë e cila ka funksionuar me më shumë etnitete, mirë po nuk kam pas mundësi për interakcion. Sistemi arsimor në atë kohë nuk ka ofruar aktivitetet të cilat kanë nxit një bashkëpunimin ndër etnik mes nxënësve që të mund të njihen njëri me tjetrin. Sepse fakti që nuk rrifen nxënësit në shkollë, kjo nuk do thotë që s'ka probleme. Nuk përfundon këtu problemi i atij kontekstit ndër etnik dhe bashkëveprimit ndër etnik. Sipas përvojave që kemi, ose i ndajnë nxënësit në ndryshime të ndryshme, ose i ndajnë edhe në kate të ndryshme, do të thotë kati i parë për një etnitet, kati tjetër për etnitetin tjetër. Pasi që të gjithë frigohen që mos vjen deri te ndonjë përleshje fizike, e cila mund të ndodhet edhe me një shkollë monoetnike, mirë po atëherë nuk është temë e mediumeve dhe nuk është temë brengose. Dhe kjo është kryesisht edhe mangësia dhe kapaciteti dobët institucioneve tona arsimore që të ofrojnë një zgjidhje e cila është programore, është zgjidhje e cila do të trajtohet brenda në shkollë. Në shumë raste kemi, fatkeqësisht Maqedoni, kur ka ndodhë kësi eksese, kësi incidente, të vjen deri te ndarja fizike e shkollës, ose njëri etnitet, një kompsi të largohet nga shkolla dhe të jipet një shkollë tjetër, ose komplet mos takohen në ndërmjet ndryshimeve. Dhe ka plot shkolla tilla që fatkeqësisht nga vitet, fillimi i viteve 2000, e ka ndru statusin prej shkolla multietnike në shkolla monoetnike. Dhe kjo është një gabim shumë i madh, të cilin do ta paguajmë shtrejt nëse nuk vetëdijsohemi edhe nuk ndërmarrim diçka që do të ndalon këtë trend. Nëse kjo është qasja gabuar, cila dhe tishtë qasja e drejtë dhe ajo që ju si koncept e keni kriju? Këtu dhe të kisha dhash ndalen pak më shumë të kaj koncepti që ju e keni filluar për mësimin e integruar. Qasja cila duhet të promovohet në një shoqëri multietnike, cila ende duhet punon shumë që të kemi një sukses ose një arritje në atë fushë, është ofrimi i arsimimit ndërkulturor si një nga shtyllat kryesore të arsimit fillor dhe të mesëm, po edhe në moshë më të hershme, edhe në përqerdhe. Arsimimi ndërkulturor mund të haset edhe në landën e biologjisë, matematikës, por edhe në mënyrë në përmjet aktiviteteve jashtë mësimore. Qendra për dialog në Ansen e kemi identifikuar këtë problem dhe kemi parë që duhet të fokusohemi në ndërtimin e resurseve ose në ndërtimin një modeli i cili do të ofron aktivitete, seksione të cilat do të munden nxënësit së bashku në përmjet lojës të bashkohen, të mësojnë më shumë për njëri tjetrin, t'i thejnë barierat, paragjykimet, stereotipet dhe t'ju ofron dhe mundësi t'a mësojnë gjuhën në njëri tjetrit. Për atë arsye, kemi zhvilluar modelin Nansen për arsimim ndërkulturor, i cili për herë të parë u implementua në vitin 2008
kur hapëm shkollën e parë të integruar dy gjusore në fshatin Preljobiç në Jegunovc, një fshat në afërsi të Tetovës. Çfarë eksperiencë ka qenë kjo? Ka qenë eksperiencë tash kur kthehem në vitin 2008 edhe para asaj se kishim 2-3 vite punë me ata prind dhe me atë komunitet para se ta hapim atë shkollë dhe mendoj janë plotësisht meritat edhe të vetë prindërve të cilët na kanë ndihmuar të hapim shkollën, se me një vend ku filloi segregimin baza etnike, të hapet një shkollë integrume, ka qenë në atë kohë pothuajse e pa arritshme, absolutisht. Por ka qenë shumë rënd pasi që situatat rrethana politike, po ashtu edhe nuk ishte larg nga konflikti armatosur në vitin 2001, ku po ajo komun ishte e kyçur në mënyrë direkte. Është dashur shumë punë, kemi pas shumë pengesa, kemi pas shumë probleme, mirë po me ndihmën e prindve, si e thash, dhe me motivimin dhe përkrahjen nga Ministria e Punëve të Jashtme të Norvegjisë, arritëm të hapim. Dhe ajo nuk është ndonjë shpikje revolucionare që e cila nuk ekziston në vende tjera. Kjo është një gërshetim e ideve, aftësive, po ashtu edhe përvojave tona në teren dhe përvoja nga Irlanda Veriore, nga Norvegjia. Ne e morëm një grup të prindërve dhe i dërguam në vizitë studimore në Norvegji që ta shofin se për çka jemi duke folë, si funksionon, se s'kishim ku ta tregojmë të tërgun, s'kishte model t'il. Edhe filluam në vitin 2008 me vetëm 24 nxënës, 12 shqiptarë dhe 12 maqedonë, të cilët përveç mësimit të rregullt dhe programit arsimor shtetëror, nacional, implementonin edhe modelin Nansen. Modeli Nansen do të thotë është një model i cili ka mbi 40 seksione të ndryshme, për shembull konstruktorët e vegjël, seksioni ekologjik, paqë dhe tolerancë, muzikë, gjana të ndryshme, ku mvarësisht prej mësimdhënësit e zgjedh seksionin dhe pastaj fillon me implementimin e tij 1, 2, 3 herë në javë, sa herë që ka mundësi ta implementon. E gjitha kjo bëhet mes lojës, me në grupet punës, për shembull nëse sot mësojnë për në landën e gjeografisë për Francën, gjatë seksionit të modelit Nansen do të mësojnë më tepër për ushqimin tradicional në Francë, për muzikën, për kulturën e tyre. Dhe më të në kryo të ambjente dhe më relaksues. Më relaksues, e cili është edhe ndërlidhën me programin nacional. Mirë po që ta rije, deri aty duhet mësimdhënësit të mbarojnë trajnime. Pasi që në vitin 2008, kur fillum me këtë shkollë, kishim vetëm një shkollë, pas një vit e hapëm edhe shkollën e mesme, në pot njëjtin vend dhe me kërkes të prindërve dhe autoriteteve të asaj komune, ju ndihmuam të hapim edhe shkollën e mesme profesionale të integruar dy gjusore, dhe pas taj mendimin e mediumeve dhe miqve tjerë arritën që të kemi kërkesat shumëta për implementimin e këti loj aktiviteteve në për vendet tryshmet në Macedoninë e Veriut. Por kjo, duke ushtuar shkollat, shtohesht edhe numri i mësimdhënësve. Dhe mësimdhënësit tanë nuk janë të gatshëm dhe nuk ishin atëherë të gatshëm që të implementojnë aktivitetet tila pa një trajnim para prak. Pasi që gjatë studimeve tyre nuk kanë pas shumë temat të cilat i kanë aftësuar me kompetenca plotësuese për arsimin ndërkulturor të integruar, dy gjusore, tjere, kompetenca dhe teknikat të cilat ne i kërkojmë janë si kriter gjatë implementimit. Dhe pam që si zyrë nuk ishim mundësi të qarkullojmë dhe të shkojmë nga shkolla në shkollë të bëjmë trajnimin e tyre dhe vendosëm që në vitin 2012 në bashkëpunim me Ministrin për Arsim dhe Shkencë të hapim qendrën për trajnim për arsimim ndërkulturor. Një moment shumë i rëndësishëm në krejt këtë koncept që e spjeguat është pikrisht përfshirja e gjitha palëve në këtë proces. Sepse unë gjithmonë po kthehem te përvoja kur unë kam qenë nxënës, edhe ndonjëherë kur kishim neve ndonjë iniciativë si nxënës mbase për të bashkëpunuar, shifshim që mungonte perceptimi i institucionit të shkollës për një kulturë të tillë ose perceptimi më i gjerë për një kulturë të tillë. Besoj është shumë moment i rëndësishëm ky që të përfshihen gjitha palët, filluar nga nxënësit, institucioni shkollë, por edhe prindrit dhe nivelet e tjera lokale të udhëheqjes. Në këtë aspekt si e keni parë këtë çështje? Po storia jone e suksesit ka qenë pikrisht, gjeneza ka qenë aty. Pasi që ne si zyrë nuk praktikojmë të ndërtojmë ose të zhvillojmë një dokument ose një
model dhe me ate pastaj të shkojmë në teren dhe t'i themi shkollave ose institucioneve këtë duhet ju ta implementoni. Po e kemi ndërtu bashkë. Do të thot grassroots approach, prej poshtë kemi filluar nga dalë deri lart shkojmë. Gjatë zhvillimit të këtyre aktiviteteve dhe gjatë marrjes së vendimeve për implementimin e këtyre aktiviteteve dhe hapjes së shkollës, neve kishim rreth vetes gjitha nivelet, si që përmende, edhe mësimdhënësit, edhe politikanët lokal, edhe aktivistë të ndryshëm, dhe së bashku e ndërtuam këtë model dhe së bashku fillum të implementojmë. Pse është e mirë kjo, se në një shoqëri kaq të politizuar, iniciativat të tila mund të pengohen nga arsyet ndryshme, dhe në atë rast, kur i ke ndërtuar me më shumë njerëz dhe me më shumë palë, nuk je i vetëm për kur vjen momenti për ta mbrojtur. Ka një konstrukt më të mirë. Por gjithmonë ndalem pra pasaj dhe gjithë së bashku e mbrojmë. Neve kemi pas edhe shkollën e parë të integruar që kemi hapë në Preljubisht, kemi pas shumë pengesa dhe kemi arrit deri një moment ku ndoshta do të mbylleshte, mos kishte qenë mbrojtja nga vetë prindrit, të cilët besonin në këtë model dhe e panë se sa shumë dhe në mënyrë sa pozitive ndikon. Përveç asaj, neve e çmojmë shumë atë trekëndshin magjik. Mësimdhënës, prindi dhe nxënësi. Në gjitha aktivitetet dhe shkollat të cilat implementojnë modelin ton, neve kemi zhvilluar edhe program të veçantë për prindrit, bashkëpunimi i prindve me shkollën, bashkëpunimi i prindve me mësimdhënësin. Fatkeqësisht në shumë raste te neve është treguar se prindi nuk i intereson shkolla. Fëmiu pasi që të hyn në atë objekt shkollor, është përgjegjësi e mësueses ose e drejtorisë shkollës, që është gabimisht, pasi që prindi duhet të jetë partner aktiv i asaj shkolle dhe të ndihmon. Edhe në shtetet më zhvilluara dhe më të pasura në Evropën perëndimore ose në shtetet skandinave, kanë aksione të shumta për punë vullnetare të vetë prindve. Do të thotë nuk paguhet ndonjëherë rregullimi ose ngjyrosja, lyerja e klasës, po e bëjnë vetë prindrit. E shumë aktivitete tjera, ndërsa te neve tregohet që mungon kjo lloj kulture. Mungon, bile edhe në përmbledhjet prindore kemi shumë nivel të ulët të prezencës së prindve, nuk vinë. Kështu që neve gjithmonë mundohemi ta nxitojmë që prindi të jetë aty dhe tash kemi arrit me një pikë ku nuk ka qenë lehtë dhe nuk është që në secilën shkollë praktikohet puna e njëjtë, po kemi arrit me një pikë ku në shkolla të cilat bashkëpunojmë më shumë se 10 vite, prindi kur e regjistron fëmijën në klasën e parë, thotë cila nga mësueset implementon nansenin dhe aty vendosin ta regjistrojnë fëmijën. Ju zhvilloni aktualisht 4 programe të ndryshme. Mund të na elaboroni pak më thellësisht se cilën prej tyre? Po, zyra jon vite me radhë i ka 4 shtylla, të cilat janë të ndara njëra nga tjetra, po të gjithmonë bashkohen në përfundim. Shtylla e parë, si që përmenda, është implementimi praktik i modelit Nansen në për shkollat të ndryshme në Maqedoninë e Veriut. Deri tani kemi pas, vetëm vitin e kaluar, kemi pas në bitë 30 shkollat cilat implementojnë modelin Nansen. Po ashtu implementojmë këtë loj aktivitete edhe në Kosovë, në dy shkolla, në komunën e Gjilanit dhe në komunën e Kamenicës. Shtylla e dytë është qendra për trajnim, ku ofrohen nivellet ndryshme të trajnimeve, nivelli bazë, nivelli avansuar dhe nivelli për i specializuar, ashtu e qujmë neve, ku mësimdhënësit aplikojnë për trajnime për arsimim ndërkulturor. Deri tash, nga viti 2012, këtë vit shënojmë 10 vjetorin e qendrës për trajnim, numrojmë dikun 1300 deri 1400 mësimdhënës të cilet janë të certifikuar dhe kanë ndjekur. Domethënë keni trajnuar rreth 1400 mësimdhënës? Mësimdhënës deri tash, po. Ato trajnime zgjasin mbarësisht prej nivelit, po dikun 6 deri në 8 muaj. Dhe në fund certifikohen me një certifikat e cila është e njohur ndërkombëtarisht, po ashtu edhe e njohur nga institucionet tona. Shtylla e tretë, e cila neve zhvillojmë, kjo ndodhi pas pandemisë, pasi që filloi pandemia dhe pas restriksioneve dhe pengesave të shumta, sidomos në sistemin arsimor, pam që kemi nevojë shumë të madhe për resurse digjitale dhe i fokusum gjitha kapacitetet tona që të zhvillojmë, të ndërtojmë një platformë digjitale e cila është edukative dhe ka elemente ndërkulturore,
e cila quhet eduresource.mk, e cila është po ashtu e promovuar dhe mund të kyçet secili mësimdhënës prind ose nxënës në atë platformë. I duan vetëm 2 minuta të regjistrohet dhe është falas në gjuhë shqipe, maqedone dhe gjuhë turke. Aty ofrohen bise 180 aktivitete, secila nga to ka resurse ndryshme didaktike, ka audio, video dhe foto, si dhe aktivitetet cilat janë të ndërlidhura me programin nacional arsimor të vendit ton. Dhe fusha e katërt, ajo është një fush më e re, të cilat kemi filluar të implementojmë dhe të zhvillojmë nga viti 2020, është bashkëpunimi me fakultetet e mësuesisë, fakultetin pedagogjik në Shkup, Kliment Ohridski dhe me fakultetin filozofik, me gjithësisht me institutin e pedagogjisë dhe institutin e psikologjisë. Jemi është qëllimi që prej studime të marrin një kulturë të tillë. Deri tash jemi marrë me trajnimin e mësimdhënësve, të cilët janë veç më të punësuar, veç më kanë filluar karrierën e tyre si mësimdhënës, po jo veç mësimdhënës, po ashtu edhe stafi profesional, pedagog, psikolog, drejtor të shkollave dhe edukator nga arsimi parashkollor. Dhe menduam që kjo ide është e vjetër, po nuk keshim mundësi më herët ta implementojmë, të miremi me trajnimin e mësimdhënësve të ardhshëm. Shumë ide e qelluar. Që kur të hynë në atë sistem, në të punësohën, vetëse mund të jenë të familiarizuar me të si koncept. Deshtëm, zdeshtëm, jetoj me një shoqëri multietnike, po edhe vendet dhe qytetet që janë me strukturë monoetnike, pavarësisht jetojmë në shekullin 21 ku kompetencat ndërkulturore duhet t'i ketë secili, jo vetëm mësimdhënësit. Ju keni realizuar disa outpute që janë shumë interesante, si për shembull fjalori edhe disa platforma të tjera online, të cilat ne patjetër do t'i insertojmë që të munden edhe shikuesit t'i shohin. Mund na i prezantoni disa më specifike? Kisha dash të ndalem edhe te fjalori, sepse është besoj një moment që krijon natyrë ndjesë mes dy komuniteteve. Fjalori nuk shkon pa bashkëbiseduesin ose librin fraziologjik. Këto janë dy publikime, dy libra të cilët janë shumë të vlefshme për neve, jo vetëm nga përmbajtja, po dhe nga përkraja që kemi fitu nga zyra e komisarit lartë për çështjet e pakicave kombëtare. Mendimin e tyre, kemi zhvilluar një fjalor dykahësh, maqedonisht shqip dhe shqip maqedonisht, i cili përban në vete 9000 fjalë. Përzgjedhja e fjalëve është bërë nga autorët Veselin Kalabros, Perton Sulejmani, Haki Ymeri dhe Petar Atanasov. Mirë po kërkesa jonë ishte që fjalët që do t'i përmban fjalori të jenë fjalët më të frekuentuara nga tekstet shkollore të arsimit fillor. Dhe ashtu edhe arritëm ta limitojmë numrin në 4500, sepse është punë e madhe, dhe po ashtu ka një frym ndërkulturore. Jemi munduar që edhe këtu ta prekim. Ata shti kanë mundësi të rinjt, po kushdo që tjetë, ta shkarkojnë këtë fjalor për platformat edhe Android edhe iOS, po ashtu edhe në kompjutorët personal dhe në Mac. Gjithashtu mundet edhe mes webfaqes ta kyçen dhe funksionon shumë mirë, është falas për të gjithë. Po, qasje lehtë dhe mundësi për se jo për të kuptuar me njëri tjetrin. Mundësi shumë e lehtë që të mëson ndë një fjalë nga gjuha e njëri tjetrin. Po, sa shoh shtyrë më kjo bariera, kam filluar, mendoj edhe individ të shumë të dhe nga komuniteti Maqedonas që thjesht të interesohen për ta pasur thjesht pjesë të kulturës së tyre ta njohin gjuhën shqipe bazike të paktën. Tani më nuk kanë as arsye tim që thonë që nuk kemi prej ku ta mësojmë, se edhe nëse nuk i lejohet nga aspekti financiar dikush të ta mëson si duhet, s'pa ku mundet në mënyrë digjitale të kapë një fjalë. Po, në filloj platformash. Mirë po që vazhdojmë edhe më tutje edhe ta kemi një produkt më të kompletu, përsërim në bashkëpunim me zyrën e komisarit lartë, e zhvillum një liber fraziologjik, ose liber bashkëbisedimesh, ku ishë zgjodhëm 42 dialogje nga situata të përditshmërisë tonë. Për shembul, në stacionin e trenit, në barnatore, në kampin veror, në qytet, në vendet ndryshme, në restoran, ku janë dikun 5-6 figurat dhe mbrenda, shqiptar dhe maqedon, dhe aty kanë bashkëbisedimet ndryshme. Bashkëbisedimet janë më baziket. Prej sa kushton një qokolat, deri të
sa është ora. Dhe gjitha këto janë të ilustruara në këtë libër bashkëbisedimesh dhe mund të poashtu të shkarkohet falas dhe poashtu mund të dëgjohet shqiptimi i fjalëve me një klik të thjesht dhe të arrihet deri te gramatika, se deri te folja, deri te mbiemri, deri te gjitha elementet të cilat kanë nevojë. Kjo është punuar poashtu në bashkëpunim, siç e thash, me zyrën e komisarit të lartë, me neve dhe me autorët e këtij libri bashkëbisedimesh. Çka është risi është se përveç që mund shkarkohet dhe mund përdoret online, këtë vit do ta promovojmë të njëjtin bashkëbisedues, mirëpo edhe në dy gjuhë shtesë. Përveç shqip maqedonisht do të jetë edhe në gjuhën turke dhe në gjuhën serbe. Dhe me këtë besoj që e rrumbullaksojmë edhe do të jetë një resurs shumë i nevojshëm për mësimdhënësit, sidomos ata gjuhëtarët të cilët e mësojnë gjuhën shqipe ose maqedone ose turke për komunitetet tjera. Ndërsa në vimësi, e kam patjetër ta përmend këtë point, në vimësi a planifikoni që kjo të jetë sa më inkluzive edhe për pjesëtarët e tjerë të komunitetit, sepse shoqëria jon nuk e ka vetëm komunitetin shqiptar, maqedonas dhe turk, po janë edhe, është edhe komuniteti bosnjak, është edhe komuniteti rom, për cilët gjithashtu duhet të jenë funksionale këto lloj urash. Absolutisht. Pajtohem, një nga karakteristikat e qendrës për dialog Nansen, sidomos e qendrës për trajnim dhe postimeve tona dhe publikimeve tona, është kyçja e sa më shumë gjuhëve dhe sa më shumë etniteteve. Faktikisht, neve nuk kemi asnjë ngjarje, asnjë trajnim ku ofrohet vetëm një gjuhë. Do thotë, nëse kemi pjesëtar të komunitetit bosnjak, të komunitetit serb, neve e ofrojmë komplet trajnimin edhe në gjuhën përkatëse, cila kërkohet. Pa marë parasysh, a e kërkon vetë pjesëmarrësi ose jo. Kemi respekt për gjitha gjuhët që edhe gjithë pjesëtarët e asaj ati komuniteti në vendin tonë. Edu Resurs që e përmenda platformën digitale, veç më ka filluar të zhvillohen aktivitete edhe në gjuhën bosnjake dhe në gjuhën serbe. Në këtë mënyrë, do t'i kemi 5 gjuhët zyrtare të cilat përdoren si gjuhë për gjuhë instruksioni në shkollat fillore. Ndërsa për fjalorin dhe për bashkëbiseduesin, në qoftë se gjejmë përkrahje dhe mundësia ekziston gjithmonë që ta bëjmë. Mirë po, jemi një zyrë shumë e vogël, me shumë pak njerëz, që mundohemi të bëjmë disa... Po, keni bërë punë shumë të madhe, realisht. Besoj që do të vjen koha ku do të zhvillohemi edhe më tepër në atë aspekt. I keni edhe tre materialet të tjera, se jam shumë kurioze për të pa gjithçka. Kjo është një... E kemi si shprehi që në vit spaku ekipi për zhvillim dhe trajnim i zyrës ton të nxjerë, të zhvillon, të nxit dhe nga një publikim. Pa marë parasysh është ajo ndonjë publikim më i vogël ose më i madh. Kjo që e mbaj tani është 101 lojra, e cili ofrohet pashtu në gjuhën shqipe, turke dhe gjuhën maqedone. Dhe këtu kemi lojra të cilat mund t'i përdorin mësimdhënësit, janë komplet të spjeguara se si është pjesa hyrse, cilat materiale janë të nevojshme që të zhvillohet një lojë, dhe këtu janë 101 loja, që t'ja bëjmë më interesante mësimin ditën një nxënësi, mirë po janë gjitha edukative, por ashtu, me karakter ndërkulturor gjitha. Unë dhe të kisha dashtë të ndalem pak tek rezultatet aktuale që i keni. Me thënë, përmende janë 20 vite punë, ose tashmë 21 vite punë, përmende që mbi 1500 mësimdhënës janë trajnuar, cilat janë rezultatet tjera me cilat krenoheni? Rezultatet me cilat krenohemi, shife, neve nuk punojmë për shembull në ndërtimin e një ure ose një shkolle ose një ndërtese që mund ta shohim çdo herë që kalojmë në atë qytet, thonë që këtë kemi bën neve. Mirpo efekti jon është më tepër, nuk mund të vizualizohet të shifet kështu, po në kontekst kemi arritë që ti shohim dhe ti vjelim rezultatet e para. Çdo cikël të implementimit kemi edhe nga një evaluim dhe nga një hulumtim të cilin e bëjnë profesionist në fushën e tyre, pavarësisht nga zyra jonë, do të thotë nuk kanë ndonjë lidhje me neve.
Dhe nga ato hulumtime e shofim se ka rezultate të mdhaja në ndryshimin e percepcionit të vet mësuesit ose të vet fëmijut pasi që ka implementuar dhe ka marrë pjesë në aktivitetet tona për një spaku një vit. Do të thotë mos them për më tepër vite. Tani kemi shkollën për shembull Goce Delçev në Gostivar, e cila është pjesë e projektit tonë që është nga viti 2012-13, që do të thotë i bën 10 vjet që mirret me aktivitetet tona. Dhe ajo e cila po ashtu më gëzon shumë është fakti kur mësimdhënësit, sepse ka shumë organizata jo qeveritare dhe ka shumë projekte tilla. Po. Në vitin 2008 nuk është marrë askush me arkëpsimim të integruar. Askush nuk e ka perceptuar këtë si një mundësi për të punuar në fushën e arsimit. Mirë po, automatikisht, pas disa viteve, u bë një temë shumë e kapshme, dhe OJQ-t filluan të aplikojnë për grantet ndryshme dhe filluan shumë të implementojnë. Dhe tash, jo gjithë nga kolegët tanë kanë bërë mirë, ka pas shumë që edhe kanë gabuar gjatë implementimit të aktivitetet të tyre. Këtë e shofim neve nga puna pasi që kemi atë luks që të punojmë me një kohë më të gjatë në fushën e njëjtë. Dhe kur vinë mësimdhënësit e neve në trajnim, janë zakonisht me një qëndrim që neve i kemi kaluar këto tema dhe i dim, mirë po pas trajnimit parë dhe dytë, automatikisht kemi një përgjigje dhe një reagim shumë pozitiv që atë që i pas kemi trajtuar dhe tani pas ka qenë gabim, sepse ne kemi më shumë kohë me kalu me ta dhe kyçim më shumë ekspert nga fushat ndryshme ku trajtojnë edhe temat të cilat nuk janë trajtuar dhe tash. Ajo që krenohemi më shumë të është që në një thirje të hapur Arlinda për trajnime, kemi mbi se gjithmonë kemi mbi 200 mësimdhënës që aplikojnë. Kjo shumë inkurajuese. Dhe fatkeqësisht neve kemi një numër të limitum që mund të pranojmë dhe gjithmonë kemi thirje pas asaj se kur mund të përsëri të aplikojnë ata të cilët nuk kemi arriti kyçim në trajnime tona. Rezultat tjetër është që më nuk ka nevojë të shkojmë në shkollë dhe të bisedojmë me drejtorin ose me prindërit se kjo është e mirë dhe ju duhet ta pranoni se është e mirë dhe ka benefite për fëmijën tuaj, se më herët kështu kemi bë. Tani kur dikush ka dëshirë të implementon projektin ose modelin në ansen si që përmenda, ata na kërkojnë neve dhe ajo shkon në mënyrë shumë të rregullt dhe pa kurfar komplikime. Dhe shpresoj që në të ardhmen do të kemi edhe më shumë mundësi që ti përkrahi mësimdhënësit, pasi që ju duhet një përkrahje e madhje, pasi që ndaj mendimin që mësimdhënësit keq trajtohen shumë herë nga shumë faktorë të ndryshëm dhe janë bë një lloj miu eksperimental ku secili mundohet që të implementon diçka të re me rregullore të ndryshme dhe me i ngarkon mësimdhënësit në punën e tyre të përditshme. Po ashtu më gëzon fakti që EduResurs do të krijohet si një medium i vetëm ku mësimdhënësit do të mund të kenë një interakcion dhe shkëmbim përvojash. Kjo është qëllimi i asaj platforme digjitale, ku një ditë vetoni nga një qytet në një cep të Maqedonisë do të mund të tregon se çfarë modeli, çfarë mësimi, çfarë suksese, çfarë praktike ka bërë dhe dikush tjetër nga Kratova të mund të shef dhe të merë dhe të implementojnë ata. Do të mundohemi të jemi një qendër resursesh për një model më ndryshe të arsimor në Maqedoni dhe besoj se në të ardhmen edhe me përkraje të institucioneve do të arrim. Këtu mund dua ta ceki edhe pse ka shumë reagime dhe informata të panjohura lidhur me strategjinë nacionale një shoqëri dhe interkulturalizëm. Strategjinë nacionale e cila u promovua para dy viteve dhe është një strategjinë në esencë shumë e mirë, është një strategji e cila kyç në vete gjitha dikasteret, gjitha resorët shtetërore dhe i nxit gjitha ato që të bëjnë ndryshime rrënjësore, ligjore, normative që të arrihet një
mos të ketë pengesa institucionale për implementimin e ose krijimin e një koncepti për një shoqëri për të gjithë dhe interkulturalizëm. Neve jemi pjesë e asaj, si që janë edhe shumë organizata tjera, dhe në fushën strategjike të arsimit, jemi të kyçur edhe në mënyrë institucionale implementojmë disa nga elementet nga kjo shoqëri, nga kjo iniciativë, dhe besoj që është një ombrell, një moment ku do të na kishte mbuluar gjithë neve dhe përveç faktit që punojmë për momentin secili në fushën e vetë në organizata gjithqeveritare, kjo kishte mund të na institucionalizon punën tonë që më tutje të ndërmiret si praktike mirë, si modeli mirë nga vetë Ministria Arsimit, Ministria për Ministria për mbrojtje, për, do të thotë në aspekt të kalon edhe në aspekt institucional e qartë. Në fakt, prapë them që për kaq kohë keni bër shumë punë, edhe shumë inkurajues fakti që përmendët se interesimi i mësimdhënësve është tet i madh, po në anën tjetër edhe interesimi i prindve është i madh dhe kjo vetëm më tregon se kjo lloj kulture është formuar dhe është realisht në një rrugë të mbarë shoqëria jon për të u familiarizuar me njëri tjetrin. Fokusi i mëtejshëm i punës mbetet? Fokusi mëtejshëm i punës mbetet në këto katër fusha që i përmenda, gjithmonë kemi edhe iniciativa tjera të cilat i implementojmë dhe zhvillojmë me kërkesë dhe me ndihmën e organizatave tjera ndërkombëtare dhe të vendit. Jemi të fokusuar edhe po ashtu në ofrimin e trajnimeve dhe përpilimin e publikimeve ndryshme edhe në Kosovë, me ndihmën e zyrës OSBE-s, misionit OSBE-s në Kosovë. Dhe ne do të mundohemi që sa më shumë, sidomos tani me konceptin e ri të arsimit fillor, ku interkulturalizmi është një nga tre shtyllat kryesore të konceptit të ri, do të mundohemi që punën tonë ta institucionalizojmë sa më shumë dhe gjitha aktivitetet, si që kemi bërë edhe deri tani në bashkëpunim me Ministrinë për Arsim, të kemi një ta nxisim Ministrinë të ketë një rol më proaktiv në kësi lloj iniciativash dhe të kemi sa më shumë resurse të cilat nesër do të ndihmojnë secilit mësimdhënës prind ose nxënës të punoj pa kurfar problemi në diçka më ndryshe se sa sistemi konvencional arsimor në vendin tonë. Shumë suksese në krejt hapat e më të tjeshëm. Unë ju falemderoj shumë që ishit pjesë e motivit sot edhe patë mundësin që edhe të ngrisim vedien për këto qështje, për edhe ti nga cmojmë si tematika. Unë uroj që t'ju kemi prapë në studion e motivit, në mundësit të tjera edhe në suksese tjera. Falemderit shumë Arlinda për ftesën, ishte me të vërtet knaqësi edhe një bisedë shumë e këndshme dhe shpresoj, jam i sigurt në fakt që në të ardhmen do të kemi mundësi edhe t'ju ftojmë në qendrën tonë. Me shumë knaqësi. Dhe ti shihni edhe vetë për safërmi gjitha këto aktivitete dhe sende të cilat jemi duke i zhvilluar. Me knaqësinë më të madhe, faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Mirë se dashur, këtu e përmbyllim këtë edicion, ne do rishihemi sërish javën e ardhshme. Bashkëmiropafshim. Thank you.